Qandra kujdesit ditur Pema në Ferizaj shënoi sot 3 vjetorin e themelimit të saj. Kjo organizatë, e cila merret me trajtimin e personave me çrregullime fizike dhe psikike, u tha se për këtë periudhë kohore ka treguar rezultate të kënaqshme sa i përket përparimit të fëmijëve të kësaj kategorie. Për të njoftuar më afër rreth punës 3 vjeçare, kjo qendër sot kishte organizuar një takim të përbashkët me institucione, prindër, biznese dhe mysafirë të tjerë. Tu potencua roli punonjësve me fëmijët, si dhe rezultati që kanë arritur këta fëmijë, derisa e kanë frekuentuar këtë shoqat. Sot kemi organizu një takim informus me gjitha institucionet, me gjithë bashkëpunëtorët cilë kemi bashkëpunu vazhdimisht, tashë 3 vite. Në këtë takim informus do të bëhet shpalosja e punës 3 vjeqare, gjitha aktivitetet e realizuare deri më tani. Por pavarësisht sukseseve dhe arritjeve që janë bërë, qendra kujdesit ditor Pema në Ferizaj së fundi ka të lashe me financa. Kjo jo që bën thirrje tek institucionet dhe bizneset që ta vazhdojnë përkrajen financiare, pasi që rreziku për të mbyllur qendra është i madh. Deri më tani nuk është se kemi pas vështirësi në menaxhimin e disa situatave dhe disa situatave kritike, po them kushtimisht. Mirë po tash në vitin 2016 qendra rrezikon me u mbyll nga mungesa e mbështetjes institucionale. E për këtë rrezik më së shumti shqetësohen prindërit, ata të cilët i dërgojnë fëmijët e tyre në këtë qendër, thanë se përparimet e fëmijëve janë vrejt shumë për kohën e qëndrimit aty. Jam prindi i Riadit, i cili vjen te shoqata apo organizata Pema, i cili ka gjetë vetën shumë mirë aty, se janë edhe psikologët edhe pedagogët shumë të mira që i afrojnë mundësi e tina me shkuat. Po komuna do të ndaj funde, e sidomos për kategorit e tila, mirë po është problemi që te Pema dhe se që i avlejnë shumë e kontribu. Punën e mirë të kësaj qendre po e dëshmojnë edhe institucionet publike. Drejtues të qendrës për punë sociale në Ferizaj treguan se po bashkëpunojnë ngushtë me këtë shoqat, e cila gjatë 3 viteve punë në Ferizaj ka arritur t'i përvetsoj rreth 200 fëmijë me nevojat e veçanta, të cilët kanë shënuar progres në zhvillimin e tyre. Kjo qendrë ka, dhe me thonë, staf të kapacitetit edhe njerëzore, po edhe staf profesionali, cili është i licencum nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, edhe ju ofron shërbime fëmijëve kështu ditor, do të thonë fëmijët kanë qëndrim ditor. Mund të them se që nga aprovimi i atij ligjit kanë qenë 346 kërkesa të familjeve që kanë fëmijë me aftësi të kufizuar, prej tyre 136 janë shfrytzuar ndihmë sociale. Ka pas më shumë, po për shkak se e kanë plusu moshën 18 vjeçare, ata janë larguar nga skema dhe kanë kaluar në skemën e pensioneve invalidore, do të thonë në kuadër të administratës pensionale të Kosovës. Ky përfaqësues i institucioneve shtetërore në Ferizaj bëri të ditur se së bashku me drejtorinë e shëndetësisë në Ferizaj po bëjnë përpjekje që të krijojnë fonde për qendrën Pema. Në talë në keme posë për shkak se tani jem të hartu së bashku me drejtorinë për shëndësia dhe mirëqenje sociale një projekt buxhet për vitin 2017, ku do t'i ndimohet këti institucioni për shkak të vazhdimit, kontinuitetit të ofrimit shërbimeve këtyre fëmijëve, për shkak se projekti i ndërkombëtar që ka qenë tash i vetë është përfundon edhe është mirë që të vazhdoj ky projekt që t'i ndimohet këtyre fëmijëve për shkak se ka nevojë të mëdha. Në qendrën e kujdesit ditor, aktualisht po trajtohen 250 fëmijë me çrregullime të ndryshme, siç janë sindromi Down, autizmi dhe me çrregullime të tjera.